A'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Të falemdrojmë o Zoti ynë që na ke krijuar në formën më të bukur. Paqja qoftë mbi Resulin ton Muhammed alayhi salatu wasalam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë të bekuar. Kemi arritur në pjesën e tretë të surës Beled, që flitet për këtë qytet të bekuar Mekën e ndritshme, vendin e adhurimit ku gjindet qabja bekuar, ku kaluan shumë këmbë të pejgamberëve të Zotit dhe promovuan pra Islamin, Kur'anin dhe promovuan pra drejtsinë dhe amanetin. Kemi arritur pra në ajetin ku Allah i Madhërisht thot: "Alam naj'allahu 'aynayn?" A nuk ja dhamë ne atij dy sy? Walisana wa shafatayn, walisana wa shafatayn, wa hadaynahu najdayn. A nuk ja dhamë pra ne atij dy sy dhe gjuhën e dy buzë? Dhe sqaruam atij për të dy rrugët. Pra, alam naj'allahu 'aynayn, pra dy sytë. Mrekulli e vërtet. Sot, shkencëtarë të ndryshëm që merren me studimin e të shikuarit, flasin mbi retinën, flasin mbi sytë, mbi shikimin, artin pamor të shikuarit, që është një mrekulli në vete, që sot mjekësia flet dhe ka katedra të ndryshme që merren, departamente të ndryshme që merren me studimin e syrit ose shikimit. Kjo mrekulli për mrekullive të Allahut të bereku të ala më i shikun, me mira që liza në funksion dhe në algoritëm në shërbim të këtyre dy shisave të bekuara, të cilat janë shisat bekuara nga Allahut Gjeleshanuhu. Sytë për me pa. Imagjinoni njeriu përmes shikimit arrin duke lexuar të bëhet hafuz i Kuranit, të mësoj me qindra mira hadithe, të mësoj libra, poezi, vjersha, proza të ndryshme, ti mësoj citate, thënje të ndryshme dhe ti analizoj ato. Ky sy njeriu që arrin të shoh kodra dhe ngjyra të koloriteve të ndryshme, edhe i sheh gjitha këto nimete, këto begati të Allahut, kjo mrekulli e vërtet që e sheh diellin, e sheh honën me sytë e vet, e i sheh gjitha këto senë rasti dhe thot Elhamdulillah ya Rab. Të falenderoj o Zoti im, për këtë shiqim. Ka shumë njerëz që Allahu te bareku teala i ka privu për shikueshmërisë, edhe ata luten edhe kanë dëshirë edhe një herë që rikthehet ky shikim. Pra, febiyai alai rabbikuma tukadhiban, e cilën të mirë Zotit tu i pe mohoni. E kjo e mirë e Zotit është edhe elem në gjallahu l'ajnejn, që Allah ja dha këto dy sy, që këta dy sy duhet të ketë kujdes me shikimin e ti, shikimi ti të jetë në Kur'an, shikimi ti të jetë në libra të dobishëm, shikimi ti të jetë në shikueshmërinë dhe shikimin që të jetë përfitim për dije dobishme, e cila dije dobishme të sjellë progresivitet ty dhe shoqërisë dhe gjithë njerëzve që të rrethojnë rreth teje. Dhe pra alam naj'allahu al-aynayn wa lisana wa shafatayn. Dhe gjuha pra e dy buzët. Sot tashti shkenca e të folurit, arti të folurit po ndikon jashtëzakonisht me të madhe, sepse përmes të folurit është mundësia dhe shansa madhore që shumë njerëz bëhemi sebeb ose shkak të ulzojmë dhe të drejtojmë ka Kurani. Pra, përmes të folurit, ne u asfjeguim njerëzve rëndësin dhe domethënien që ka të lexuarit të Kuranit. Përmes të folurit dhe të shqiptuarit të fjalëve, pra, ne kemi mundësi njerëzit të drejtojmë dhe të orientojmë ka arsimi, ka edukimi, ka shkenca, ka progresiviteti, ka themelimi i bibliotekave, katedrave, universiteteve, shkollave, vendeve të edukimit për fëmijët tonë, kështu me radhë. Dhe ato projeksione, dhe ato dizajne të jenë në funksion të ndërtimit të një shoqërie të matur, të një shoqërie adulte, të një shoqërie të pjekur, dhe të kemi adultëri, të kemi pjekuri në shoqërinë tonë, dhe të arrijmë sukses në këto manovrime që ne i përdorim në sistemin tonë jetësor. Prandaj Allahu te barekatu te ala me rahmetin, me mëshirën, me dashurinë e tij
na dha artin e të folur dhe të shqiptuarit. Imaginoni vëllezër, ndoshta ka mbi 10 vite ose më tepër, po flas regjistrime të tribunave, ligjëratave në mbar Evropën, në Ballkan e përgjithësi që janë të regjistruara në kanalin ton, po edhe në kanale të tjera, që njerëzit i dëgjojnë dhe marrin mësim vazhdimisht, domethënë një arkiv të tërë, një database i tërë që është në funksion të edukimit të fëmijëve tanë të shoqërisë tonë. Pra, gjitha këto fal kësaj gjuhe komunikuese, e cila kjo gjuhë është mrekulli pe mrekullive të Zotit. Është nimet pe nimeteve të Zotit të folur dhe të shqiptuarit të fjalë. Wa alama dama al-asma kullaha, që Zoti pra ja mësoi Ademit e nisi bita Ademit i mësum këto fjalë dhe këto vegla i përdorëm për të mirën e njerëzimit në përgjithësi. Dhe kështu që mbollëm paqen dhe sigurinë mesin e njerëzve, e mbjellëm dashurinë përmes fjalës dashuri, përmes veprës, përmes, do thotë sepse fjala u bë vepër. E këto vepra vepruan, e kështu këto vepra u shërmuan në komunitetin tonë në përgjithësi dhe kudo që dietar e shkollar e njerëz të arsimuar dhe edukuar e përhapen këtë fjalë të mirë, ajo ngriti dhe lindi e rriti breza të edukuar. Wa hadaynahu najdain. Pra, dhe i sqaruam atij për dy rrugët. Pra, kjo gjunjë që bani mrekullinë vet, kjo gjunjë tha, këtu është e vërteta, këtu është e pavërteta. Your choice, pra zgjidhja jote. Do, cilën do të zgjidhësh? Prandaj njeriu që ishte i arsyeshëm, njeriu që ishte i ditur, njeriu që ishte i edukuar nga një familje e shëndosh, dhe kishte marrë një edukatë të shëndosh, ai zgjidhi rrugën e drejtë, zgjidhi rrugën e zhvillimit, edukimit, kulturës në përgjithësi. Pra, Allahu pra t'i dha sytë, Allahu t'i dha gjuhën, t'i dha buzët, siç e përmenda thash, te mimika e artit të të shprehurit dhe të komunikuarit, që shpeshherë unë e konsideroj ilmu isharet. Pra ishareti, pra devizmeria, shejun, gjërat që ti flet, ose që ti komunikon me të tjertë në dialogun, ose komunikimin me palën tjetër, ose me palët e tjera. Edhe këtë dialogi komunikimit soli brezat të shëndosh. Andaj, shpeshherë ne ishojmë sa njerëz e ngritë zonin më atje përse gjduhet. Kujdes se veshë im është i programuar për dëgjuar dhe kur vjen zërin shumë i lartë, tamponi i veshit e merë mesajin edhe thotë qëfar ka kjo njëri, qëfar probleme ka kjo njëri që ngritë zërin, ka ndë një problem me vetë vjetën, apo me tjerët, apo qka është problemi të kjo njëri. Pra na edhe pejgamberi alayhis salam na treguat kuran thotë mos e ngrit një thotë zërin para pejgamberit si me qenë zëri gomorit, si pëllet. Kur pëllet gomori, kemi pas rast kur kemi kaluar në fshat e kemi ndëgjuar si bën gëmori. Prandaj zëri duhet të jetë i matur dhe ky zë të çojë mesazhin e duhur tek mendja e njeriu që i artikulon gjërat dhe ky artikulim i duhur nga mendja që është mrekulli i Zotit, ajo ja ka lënë zemrës shpirtit dhe njeriu bëhet human dhe bëhet i sjellshëm dhe i mirë me vetveten dhe me të tjerët. Prandaj kjo mrekulli që Zoti na ka dhënë, që është shikimi, që është dëgjimi, që është shqiptimi, shqisa të shqiptuarit, të shprehurit, të folurit, diskutuarit. Prandaj, edhe kur njeri ju folë shumë të vogël, i thu, ngrite pak volumin e zërit, për shkak se du të dëgjaj. Por edhe kur ngrit shumë lartë, thot, ule pak sepse, thot, më pengon tek dëgjimi. Pra, për të qenë, ligjeru si mirë, du të jesh dëgju si mirë. Pra, që të dyja këto lidhen me njëra tjetër. Por edhe për të qenë komunikuesi i mirë, duhet të jesh dëgjuesi i mirë dhe komunikuesi i mirë, dhënasjelltas. Por edhe për të qenë komunikues dhe dialogues i mirë, duhet të jesh lexuesi i mirë, studiues i mirë, analizues i mirë. Prandaj sot në shumë dialogje të ndryshme, në opinionistë të ndryshëm, më shumë kemi zhurm në debatet që bëhen mes tyre, sepse nuk e ndëgjon asnjëri tjetrin, veç gjithsesi don me shpreh mendimin e vet, edhe ato mendime janë të pa artikulume dhe të pa zhvillume sa duhet. Prandaj lutim Zotin e Madhreshëm
ta kuptojmë rëndësinë e surës Beled që ka në vetvete edhe artin e të folurit dhe të shprehurit dhe të shqiptuarit dhe të shikuarit, sepse duhet ta shikosh edhe pe cilës rrugë po të vjen pra komunikimi ose pe cilë drejtim është të orë drita. Lusim Zotin e Madhreshëm që të na falë, të na uzojt, të na begatoj me të mija ti pa fundme, takohemi në pjesën e 4 të surës Beled, dhe atëherë, paqe, selam dhe dashuri për ju, e kullu kavli hedhe, wa stakfirullah li u lekum, fa stakfiruhu, innehu hu el gafur rahim, selamu alikum.